të fillojë të ndërtojë prej sot, si e duam ne, policinë e shtetit shqiptar në vitin 2030. Këtë synon preklizhiri i policisë së shtetit, deklaroi këtë të premtit Aulant Balla, ministri i brendshëm, ndërsa detajet u diskutuan në Komisionin e Sigurisë. Nënvizoi konsultimin prej ditës parë e deri sot që jemi këtu me partnerët ndërkombëtar, të cilët asistojnë Ministrinë e Brendshme. Drafti për policinë e shtetit rregullon dhe emrimet në hierarkinë e bluve. Ne synojmë të përshtasim arsimimin policor me nevojat aktuale të organizatës policisë shtetit, bazuar këto në gjithë eksperiencat më të mira të profesionalizmit në polici, dhe projektligji synon të adresoj problematikën e arsimimit përgjithshëm, duke orientuar drejt profilizimit sipas fushave kryesore të veprimtarisë së policisë shtetit. Projektligji u diskutua vetëm në Parim, ndërsa në vijim do të shprehen dhe grupet e interesit, e gjithashtu do të debatohet për çdo nen të tij.